Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Për transformimin digital të Maqedonisë dhe strategjinë kombëtare, Ministria e Transformimit Digital ka shpallur pakun e parë të thirrjeve të ardhshme në kuadër të programit Europa Digitale. Komisioni Evropian ndau 1.3 miliardë euro në këtë thirrje për projekte në fushën e inteligjencës artificiale, sigurisë kibernetike dhe aftësive digjitale, tha ministri Stefan Andonovski. Ky është viti i dytë që qeveria po mundson pjesëmarrjet e interesuarve të aplikojnë në këtë program. Qëllimi i saj është përforcimi i rrjetit të inovacioneve digjitale në të gjitha vendet anëtare të BE-s dhe vendet partnere, duke përfshirë mbulim të plotë të rajonit, tha Stefan Andonovski, ministri i transformimit digital në Maqedoninë e Veriut. Ministri i Arsimit dhe Shkencës në Maqedoninë e Veriut, Vesna Janevska, promovoi strategjinë për arsimin e të rriturve 2025-2030. Ajo tha se ka sjellë një ligj të ri për arsimin e të rriturve, i cili shtoi se i ka të dy metodat. Njëra është vlerësimi i programeve dhe tjetra është akreditimi në institucione. Janevska tha se ka konkurse që njerëzit të cilët janë të papunë të paraqiten te qendra për arsimin e të rriturve dhe aty do të trajnohen sa më shpejt jetë e mundur për tregun e punës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Parku fotovoltaik i Karavastas vijon të prip prodhimit të energjisë elektrike pa ndotje në vend. Një vit pasi ka nisur prodhimin e energjisë nga dielli, këtë të njëjtë u prorua. Parku i Karavastas, i cili sipas qeverisë do të ndihmojë sigurinë energjetike të vendit, pavarësisht rreshjeve teksa viti në vijim, parashikohet të jetë një vit tejet i thatë. Sipas të dhënave nga enti regulatori i energjisë, vitin e kaluar u prodhua nga parqet diellore 360.000 megawatt energji elektrike, nga të cilat 258.000 megawatt ishin nga Karavastaja. Ministri francez Benjamin Haddad tha se projekti si ky Karavastas apo parku që po ndërtohet në spital e kanë sjellë Shqipërinë më pranë Bashkimit Evropian. Ky është prodhuesi i dytë më i rëndësishëm në Shqipëri i energjisë diellore dhe dua të theksoj klimën e besimit dhe të transparencës ku u zhvillua ky projekt. Këto progrese i bëjnë të mundur Shqipërisë që të ecë me vendosmëri drejt Bashkimit Evropian. Zgjerimi përbën një domosdoshmëri politike për të garantuar sigurinë mes vendeve fqinje, ndërsa Moska vazhdon luftën agresive ndaj Ukrainës. Ndërtimi i parkut fotovoltaik në Karavasta ka nisur në vitin 2022 nga kompania franceze Voltalia me kapacitet 140 MW dhe vlerë investimi 145 milion euro. Oda ekonomike e Kosovës është kundër vendimit që nga 1 qershori bizneset të dalin në treg të hapur energjetik. Kreu i saj, Lulzim Rafuna, deklaroi se kushtet që po kërkohen nga shteti sipas këtij vendimi nuk përkojnë me realitetin, siç është për shembull kushti që bizneset me mbi 50 punëtor ose 10 milion qarkullim do bëjnë që të mbyllen shumë biznese që janë në fillimet e tyre. Për këtë arsye, Rafuna tha se do dërgojnë vendimin në gjykatën kushtetuese. Kosova vijon të përballet me protesta për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Aktivistët e grupit Asnjë Cent më shumë organizuan një aksion simbolik përpara objektit të Ministrisë së Ekonomisë. Ata vendosën qirin si simboli i pakënaqësisë së qytetarëve ndaj vendimit të zyrës së rregullatorit për energji. Kjo nuk është hera e parë që grupi reagon ndaj kësaj çështje. Më 5 prill ata organizuan një protestë në Prishtinë, duke kërkuar që të mos miratohet rritja e çmimit të energjisë elektrike. Kërkesa për shtrenjtimin e energjisë ka ardhur nga kompanitë e sektorit të energjisë në Kosovë, të cilat kanë propozuar rritje prej 15%. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.